Duke folur në kongresin e mjekësisë, kryeministri Rama njoftoi se pagat e mjekëve specialistë në Shqipëri do të rriten me 50.000 lekë nga muaji prill. Mëtej, ai tha se rritje do të ketë edhe për mjekët e tjerë dhe infrmieret. Këto sipas kreut të qeverisë janë masat vijuese për të ndaluar eksodin e bluzave të bardha drejt Gjermanisë. Në këtë prill, jo në prillin e vitit të vjetër, 1 prill, po në 30 prill, mjekët specialistë do të fillojnë të marrin 50.000 lekë të reja plus në pagën e tyre. Do me thënë janë $500 në muaj plus, ndërkohë që do të mbajmë zotimin për rritjen 7% pagës për mjekët e pergjithshëm dhe për infermierët. Shpresoj që mjekët specialistë mos a kërkojnë dhe 7% mbi 50.000 lekëshin dhe në ndërkohë edhe mjekëve të pergjithshëm dhe infermierëve ju them se ne po përgatisim rritje proporcionale me këtë të mjekëve specialistë dhe besoj shumë që në hyrje të 2024-s do të kemi edhe për mjekët e përgjithshëm dhe për infermierët një rritje të ngjashme. Rama tha se kur vendet më të zhvilluara janë në garë për kapital njerëzor, bluzat e bardha në vendin ton japin garanci për të nesërmen. Ka hyrë në një fazë shumë të ethshme për të garantuar në të gjitha vendet, përfshirë dhe vendet më të zhvilluara, kapitali njerëzor në funksion të shëndetit, bëhet edhe më sfiduese për ne që të jemi konkurues dhe që të jemi në lartësinë jo vetëm të sfidave të brendshme, por edhe të kësaj sfide të përgjithshme ndërkombëtare. Sepse të gjitha vendet, duke filluar nga ato më të zhvilluarat, kanë hyrë në një fazë kur nevoja për të siguruar personel shëndetësor, nevoja për të siguruar kujdes shëndetësor po bëhet gjithmonë më thellëse, edhe si rezultat i plakjes së popullsive posaçërisht në vendet më të pasura dhe i rritjes së kërkesës për kujdes. Kongresi i parë i shëndetësisë që po mbahet në Tiranë synon të bëjë bashkë politikëbërës, profesionistë të shëndetësisë, ekspertë dhe aktorë të tjerë për të ndarë përvojat dhe sfidat e këtij sektori.